Jemi kthyer miq të dashur në pjesën e dytë të programit me emocione shumë të bukura që na solli interpretimi i këngëtarit Redon Makashi. Me siguri edhe çifti është në këto emocione për të vijuar rëfin. Por përpara se të vijojmë bisedën miq të dashur, dëshiroj të falenderoj ata që mbështesin programin ton. Së pari, sponsorin ton general Eagle Mobile. Falënderime të përzemërta gjithashtu edhe për Alt Telecom. Dhe më lejoni të vijoj me falënderimet Mega Color, kompanie bojrave, dhe hotelin Golden City te rruga Myslymshyri, i cili na ndihmoi me akomodimin e çiftit që kemi të ftuar sonte. Faleminderit, faleminderit nga zemra. Dhe kaluan emocionet i ditës dasmës, të nesërmen u çuat nga gjumi, filluat një ditë të re të martuar. Çfarë ndryshimi i solli kjo në jetën tuaj? Ndoshta përgjegjësi më tepër apo vijoi një lloj? Ndoshta në fillim ditët e para nuk është vretur edhe shumë. Mirë po, mbas 3 muaj martesë, 3 muaj, 4 martesë kështu, mbeta edhe 7 zë. E mandej filloj një jetë tjetër sepse kisha obligime më shumë. Kisha për të sigurisht kuptohet për kontrolla, për kujdesje më të veçantë. Edhe pse shumë veta thonë që martesa nuk ka ndonjë ndryshim, prapse prap ka. Për shumë vërehet. Sepse ki obligime më shumë për familjen, je ki një përgjegjësi pak më të madhe, edhe do të thonë përgjegjësia më e madhe mos qëndron në faktin që është një prov tjetër për nusën që bashkëshorti i saj e do dhe vlerëson kaq shumë, gjithashtu edhe familja e tij. Një prov për të treguar vlera edhe në... Jo, për aty nuk kemi, do të thonë, në aspektin e rritjes së fëmijëve. Po, në aspektin tash të vajzës, sepse në qëpëse me nduat që e ke keq kuptu diqka për përgjësin ndaj familjes të Albertit, atëherë jo, sepse kemi raporte shumë të mira dhe thash ma herët se është si familja ime dhe nuk është, pse e marrin si nusë si më shikojnë ndë njerë, ma shumë si vajzën e tyre, edhe përgjësia ime është dhe me thonë vetëm që të kalojmë sa ma mirë, nuk kam diçka shtu që më bënd të ndije ma ndryshe prej antarëve të familjës tjerë, jo si nusë. Me qënë se jeton me vjerën, ke këto komoditetet e endimës së saj në aspektin e punëve të shtëpisë, në të gatuar, apo edhe ti merr pjesë? Së bashku, do me thonë, i akomodohemi, për me pastru se keme atë problema së njëra, dërsa për bukën e përgatit mami Albertit, ndoshta t'je më reale, shumë real, mund t'i ndihmoj edhe onë, mirë po ndoshta nga që është aqezoja dhe nuk me le në fakt, ajo për kujdeset më shumë për bukën, më shumë, jo po gjithëherë për bukën. Gatuan mirë mamaja Albertit? Gatuan shumë mirë. Të thëmë drejtën, ma shumë hahet ushqimi i mamit Albertit, se sa të dalë ndo një restoran shumë ekskluziv ose diqka. Ma shumë preferoj të hahet shumë të shpia. E kjo ishte bukur për shumë, ha? Kuptohet që shumë. Një nuse që preferon ushqimin e gatuar nga duart e nënës të bashkëshortit saj, dhe neglizhon në mënyrë publike restorantet. Po, Albert, kishe diçka? Unë ndoshta me ndalë, sepse me ndova kur tha ma shumë pëlqen të mami Albertit, me ndova që përdo që të mami jam. A ndoshta me ndalë se mu pëlqen ushimi i mamit besës shumë. Vërtet, gjallë gjentil këngë edhe ti. Bukur. Erdi në jetë Kiara. Edhe kjo një emocion i bukur, i veçantë për çiftin. Si e përjetuat? Mos ndoshta Alberti priste djalë si që meshkujt shqiptarë zakonisht presin fëmijën e parë? Kiara ka ardhur në jetë, po në atë ditë kur kam lindur edhe unë para 25 vitesh, dhe më thonë e linda me 4 shtator, për ditë lindjen time ka qenë dhurata më e mirë jetësore që ka mujtë më ndonë dhe njerë. Do më thënë, 25 vjetori jotë ka qenë një nga ditës më të bukra që ke pasur ato që do kesh një jetë, po? Ka ditë që... Ditën që unë i mbusha 25 vjetë, do më thënë, erdi në jetën time Kiara. Për ditë lindjen time, e linda dhe Kiara.
Ishte rastësi apo kishit planifikuar diçka? Jo, s'kisha planifikuar. Mm-hmm. Ka ardhur si dhuratë nga Zoti. Mm-hmm. Nuk e dija, në fakt më shtyr termini lindjes për ta lindur për ditëlindjen time vajzën. Bukur. Edhe gjithsesi lumturia më e madhe dhe si më thon. Për një çift është lumturia më e madhe fëmia, domethënë. Edhe Kiara erdhi në jetën tonë dhe unë besoj që na ndryshoi jetën pak a shumë më dhe Albertit. Edhe po kam emocione kur po flas për vajzën time. Sigurisht janë të justifikuara, janë ndjenjë natyrale dhe asnjëherë të sajuara, të stisura apo truket e ekranit, të cilat ndonjëherë ose shpeshherë i hasim. Unë preferoj që, pavarësisht se ndoshta truket janë leksionet e ekranit, preferoj që tu të ketë vetëm vërtetësi. Kështu që emocionet tuaja janë pjesë natyrale e këtij programi, madje zbukurojnë atë. Faleminderit. Më thaë që a prisë të djallë Alberti, në fakt është kjo mentalitet akoma edhe në Kosovë, për Shqipëri nuk e di, se gjithë dëshirojnë të akem pa tjetër një djallë. Alberti në fillim, kur e kuptoj që po presim një vajzë, se di, reagimet të ti ndoshta ma mirë i shprej edhe kë, mirë po tash po thot që edhe tre djemë si kur t'i kesha, ma shumë pëndu vajzën. E zakonisht që ndonë. Dhe këtë do t'a thuash më me forcë në të ardhmen, kur vajza të shtoj disa muaj, jo më shumë, sepse vetëm e disa muaj, ti ke për të kuptuar që ajo ka për të bërë shumë mbasteje, ka për të pasur ty si idhullin e saj, dhe jo vetëm pas muajve të parë të jetës, por në vazhdimësi, për vajzën, e them këtë me bindje, babai është modeli më i mirë për të zgjedhur ato pastaj bashkëshortët e tyre. Kështu që do jesh një babai i lumtur. Me vajzën. Ne ta urojmë me gjithë shpirt edhe djalin, por vajza e para është nota 10 për nënën. Po. Dhe me që folëm për vajzën, filluam të dëgjojmë historinë tuaj, pam Besën nuse dhe Albertin dhëndër. Dëgjuam më çbukur që ata folën, folëm dhe shumë për Kiarën dhe dëshirojmë që Kiarën ta njohim. Po. Publiku është shumë kurioz të shoh frutin tuaj të dashurisë. Të kujt i ka syçkat, të kujt i ka duart, të kujt i ka flokët, ka flok? Shumë pak. Shumë pak, i ngjaka babit. Atëre, miq të dashur, shohim një material emocionues, ku do të njihemi të gjithë së bashku me Kiarën, me vajzën e vogël vetëm një muajshe të çiftit Krasniqi. E ndjekim. Dhe sigurisht janë momentet më të bukura edhe për emisionin, kur foto të fëmijëve ose materiale të fëmijëve të xhiruara janë pa diskutim pjesë të relaksit të gjithëve ne për cilin kemi shumë nevojë. Një përshëndetje të madhe Kiarës, që me siguri është në gjumë, po kur të rritë do ta shohë këtë program dhe do ndjehet e lumtur për dashurinë me të cilën ajo është bërë. Dëshiroj të kthehemi edhe njëherë miqve të panelit, që me siguri kanë diçka më tepër se sa në fillim për të thënë për çiftin. Një çift i ri, një çift i lumtur.
Jo, unë do të thoja që duke folur me Aldën pak më parë, po duke të njohur dhe ty mira, do t'ju garantoja që të kesh vajzë, fëmijën e parë është mrekulli. Ne të tre këtu e kemi provuar. Dhe që të tre fëmijët e parë i kemi vajza. Nuk ka kënaqësi më të madhe Albert kur ajo të rritet edhe pak 10 vite të hap derën. As hapja derës nga nëna jote, nuk e di nëse ke motër apo jo, apo as hapja derës nga bashkëshortet jote nuk i ngjan mrekullisë se ta hapi derën kur të shkosh në shtëpi vajza jote. Kështu që mendoj që duhet jeni të lumtur dhe të gëzuar për një dhuratë të tillë sepse dashuria e vajzës nuk mund të krahasohet me asgjë. Duke lexuar në poezinë kosovare me që flasim për vajzat, ngelet një poezi e profesor Milazim Krasniqit, i cili ka shkruar vajzës së tij Bubulinës dhe i thotë: Bubulina, erdhi një natë tetori. Me vaj në buzë, Bubulina. Çvaj me bubullimën e lashtë të jetës dhe hyri në albumin e jetës sonë, ku vendi i vet e priste. Tash kaltëron joni të gëzimeve tona me emrin që kohët për të rinë. Uroj që kjara juaj të jetë e qartësisht e bugur, e lumtur, si që ka dhe emrin, dhe të jetoj bashkë me prindit e saj një jetë sa më të bugur e të zërë. Vazhdon Albanit në emocionoj për herë qiftet. Gjojmë Aldën. Kjara, ju vetëm vjen në një kohë të qartë tashmë, po dhe në një kohë të bukur, jeni të dy shumë të rinjë dhe shumë të predispozuar për të shijuar maksimalisht dashurin e fëmijës. Unë jam shumë kurioze të di cili është më i vëmëndshëm ndaj zgjimeve orar pa orar të natës. Është mami apo është babi? Është një pyetje tipike mamaje. Pak xheloze kur gocat i hap derën babait. Në drejtën, sigurisht kuptohet që ënë më shumë. Alberti asë nuk e njënë, ka gjumin të për tronë, sa që edhe kur që ënë, goza nuk e njënë pare. E po me siguri, vajza duhet jetë e urtë. Shumë e urtë. Ose mami vetë nuk e lënë asë një sekundë të qaj, aq shumë sa të zgjoj babin. E para kujdeset për atë që mos qaj, edhe për burën e saj të dashur që mos i prishet gjumin, sepse të nesër me në mëngjes herë duhet shkojnë punë. Është kjo? Lejoni ta zbuloj një sekret. Me qëra fjalla e zime. Unë ndoshta e dëgjoj vajzën të qajt, po nuk zhona me qëllim për mos minimu. Me lanë të zhjetë në bishës. Kjo ishte një shaka. Me siguri. Ishte një shaka, mos u mërzit. Një shkelje syri të paneli. E disha pasumin e ranë dhe e ka bë vetëm për shaka. Sa të bush 14 vjeqë, atëherë do këtë këtë zjojtë. Atëherë, tonë që fillojnë halle më të mëdha, por neve ua kemi ndorëzuar mamave atë stafetën, edhe në atë kohë, edhe pas taj do merin ato. Ne do merin me djemë. Do shta mu lidhë pak të ajo se te vajzë, atë më honë, që thatë është ma mirë vajzë. Dhe thëmë drejten, une me shumë dëshirë kam pas qef që fëmija jemi parë të jetë djallë, si shumica e burrave shqiptarë. Si gjithë djemë shqiptarë. Si gjithë djemë shqiptarë. Po me kalimin e kohës, kur kam dëgjuar edhe historina për vajzat, se në shodhe motrat e mija, me prejnët e mi që janë shumë ata ofrëma janë, dhe mon, se une, po e thëmë kushtimisht, dhe tani që vete kam kuptu që vajza është me të vërtetë shumë me atë ashtëne dhe po e them e zamër që nuk e kësha ndëru me 3 ose 4 djemë. Sa shpesh i thoni njëri tjetrit që e dashuroni, që duheni, a kanë ndikuar ndoshta ardhja e vajzës në një heqje të përkohshme të vëmendjes ndaj bashkëshortit apo përkundrazi? Do shta Alberti është ajma shumë që shprehet, përshak që prej ardhjes në jetë të Kjarës, unë pak më shumë e përkushtuar ndaj vajzës. Alberti nuk them se ka ndë një ankes, me gjithë se ma mirë të thotë kënë.
apo ankohet diçka. Vetëm një ditë e di që më tha, më shumë i përkushtu ndaj vajzës se ndaj me, jo ndaj me në atë krahasimin. Mirë po, në të folësha me vajzën time. Edhe këtë tha, apo mi thumë këtë fjallë tha, a vajzës tha, se i kam arru tha që një kohë tha që qitë më tonë tha fjallë të mira. Kush e shpreh më shumë dashurinë me fjalë, edhe kush me vepra? Të dy e shprehim, edhe me fjalë. Po, në të dy format. Unë mendoj dhe e din të gjithë ata cilët na njohin që unë e shpreh më shumë me fjalë. Vërtet? Prisja vepra. Sigurisht edhe në zemër që po edhe me fjalën e shpreh më shumë. Albert është më i hapur, edhe sigurisht dikush është ndoshta edhe pse e ndjej mi thon diçka, jam tip më aq që nuk foli shumë. Albert gjithmonë e shpreh më shumë dashuri. Atyre. Çroj publikisht t'i thoni nga një fjalë të ëmbël njëri tjetrit që ja thoni shpesh gjatë ditëve të jetës suaj të bukur, edhe sonte këtu për publikun mbar që po shijon jo vetëm bukurinë tuaj fizike, por edhe një bukuri e cila buron nga dy zemra të sinqerta dhe të dashuruara. E fillojmë me Albertin, meqense i thot shpesh fjalët e dashurisë dhe ndërkohë Besa mendohet për thënë një gjë të bukur ashtu si sytë e saj. Me të vërtet, Besa merë shumë shpesh fjallë të bukra për me, po në këtë moment ju kësha drejtu me një fjallë, që përveç që je një grua e bukur, je edhe një njën shumë e mirë. Wow! Dhe Besa do të vijonte? E thamë edhe... Vështë një moment. Ju kësha lutë që mështë më këthen ato, përveç që je një gjallë shumë i bukër, je edhe një baba shumë i mirë. Mirë, të gjëmë një version tjetër. Atërë në pikëthena shumë shkurt pra, vetëm të dua shumë. Atërë e këtheu dhe thua ja solemnisht. Edhe përsa thamë shumë shpesht i dashur, të dua shumë. E zbukuruat studion sot, aq sa kur të shihni nesër transmetimin, do të kuptoni se çfarë ka ndodhur sonte këtu me historinë tuaj të dashurisë dhe rrëfimin tuaj aq të sinqert. Me siguri kemi emocionuar edhe publikun mbar, atë të Kosovës, atë të Shqipërisë dhe për këtë sigurisht që unë e parandjehem e lumtur. Dashur miq, vetëm filluam kështu. Programi do të vazhdojë edhe për një orë tjetër. Unë ftoj asistenten tonë për një buqet me lule për Besën, e cila vjen nga bota e luleve, e kanë bërë të bukur buqetën ashtu siç e meriton një bukuri e tillë të mbajë në dorë, dhe duke ju falenderuar shumë për rrëfimin, duke ju falenderuar shumë për rrugën e gjatë që bët për të ardhur në Tiranë, dhe për një natë që e latë vajzën vetëm, ju uroj gjithë të mirat, një dashuri të madhe të përjetshme, një dashuri nga ajo që vjen dhe vetëm rritet. Faleminderit. Faleminderit. U ndjet mirë sonte? Faleminderit shumë për diçka. Sigurisht në mënyrë perfekte na mi. Faleminderit shumë për ftesën, për lulet. U ndjeva shumë mirë në emision. Ndoshta në fillim pak sa u mërzita për vajzën, mirë po ja ka vlejt për me arë për këtë emision, sepse vajzën do e shof prapë nesër. Bukur. Faleminderit nga zemra, dhe ftoj dhe njëherë këngëtarin Redon Makashi, që me një performancë tjetër dashurie të përshëndes çiftin nga Kosova, Besën dhe Albertin.